Lidhjet homoseksuale të 39 vjeçari dyshohet se janë shkak i vrasjes Bledar Dedjas, të riut shqiptar që u vra rreth një javë më parë në pyllin e Paderno del Grappa në Itali. Kjo është pista në të cilën janë fokusuar hetuesit, të cilët zbulimin e misterit të vrasjes së 39 vjeçarit shqiptar, i cili raportohet se bënte një jetë të dyfisht, shkruan media italiane Il Gazzettino. Gruaja e tij kishte punësuar një detektiv privat gjithashtu disa vite më parë, pasi dyshonte se i shoqi po e tradhtonte dhe donte të zbulonte të vërtetën. Marrëdhënia tyre ishte ftohur edhe pse asnjëri prej tyre nuk ishte vendosur t'i jepte fund, ndoshta për të shmangur pasojat për dy fëmijët e tyre të vegjël. Hetuesit janë fokusuar në rrethin e njohjeve të kopshtarit shqiptar, por shqyrtojnë bizneset e tij, profilet në rrjetet sociale, tabulatet e telefonit, por edhe klubet që ai frekuentonte. Karabinierët kanë marrë në pyetje rreth 30 persona, duke përfshirë miq dhe të afërmit e viktimës, i cili u godit me thik të shtunën pas dite në pyllin e Paderno del Grappa dhe u gjetë mëngjesin e së dielës nga një mik i tij, me të cilin kishte lënë një takim për të shkuar në peshkim. 39 vjeçari u gjetë me pantolona dhe të brëndshme të hequra. Vendodhja e krimit është një vend i frekuentuar për takime romantike dhe mënyra se si ai u godit me mbi 20 herë me thik, përfshirë ato fatale në mushkëri, çuan menjëherë në dyshimin për një krim pasioni. Për të zgjidhur misterin, hetuesit kanë kqyrur kamerat e sigurisë publike dhe private që po ekzaminohen. Pamjet mund të jenë vendimtare për të kuptuar se me kë po takoi Dedja. Hetuesit besojnë se kopshtari shqiptar mund të jetë futur në kurth nga personi me të cilën kishte rregulluar takimin për të kryer marrëdhënie seksuale dhe se pikërisht në ato momente intime është sulmuar nga pas nga një person tjetër për çështjen deri.